Unë kam dy zona elektorale, që është dega 2 e Tiranës, që është dega që unë kam ndjekur mandatin e fundit, dhe dega 12 e Tiranës. Dega 2 ma bëj një çik location kështu fiks. Është Pazari i Ri. Po. Rrugicat e vjetra. Që në fakt është Pazari i vjetër. Rrugicat e vjetra të Tiranës deri Aty ke lindur ti? Aty ke pas shtëpinë? Jo, unë nuk kam lindur aty, unë kam lindur përballë shkollës. Ti ke lindur në maternitet? Përballë shkollës Jeronim De Rada te rruga Fortuzit. Rruga Fortuzit. Po, është familja vjetër Tabaku, ndërkohë që kjo zonë ka dhe familjen e gjyshit, familjen Tabaku. Nga babi, gjithmonë. Po, ngjitur me xhaminë e Tabakëve, kjo zonë ka urën e Tabakëve dhe ka pjesën e vjetër të familjes që ka jetuar atje dhe unë prandaj kam një lidhje me atë zonë. Domethënë kur shkon aty ti përpara parlamentit, mos më thuaj që nuk kalon te ura e Tabakut. Jo, nuk kam ndaluar ndonjëherë, po është pjesa ku familja ka pasur shtëpinë e vjetër dhe aty ku kanë qenë të gjithë, siç jetonin atëherë njëherë një kohë, të gjithë afër e bashkë me njëri-tjetrin. Unë do doja shumë që të shikoja një herë duke kaluar mbi urën e Tabakëve dhe të merrja një aparat fotografik dhe të fotografoja. Do bëjmë ndonjë spot elektoral tani, edhe do ta bëjmë. Tabaku mbi urën e Tabakut. Do bëjmë ndonjë spot elektoral. Kjo është një zonë. Tani ma dhe idenë. Kjo është një zonë. Ndërkohë dhe kjo shkon deri në në Sauk. Deri në Sauk? Është po, është një pjesë shumë e gjatë. Shumë është shtrirë shumë e gjerë, është një pjesë e bllokut, është fakulteti ekonomik. Edhe blloku. Po, një pjesë. Aty te blloku ke kujdes. Mbrapa kryeministrisë, pjesa mbrapa kryeministrisë, rrugicat e Bujar Lako, i ndrit shpirti aty ku është, aktor i madh, në 97-ën ka qenë kandidat në Tiranë e Re dhe mori 17% të votave. Di si tha? Edhe në Moskë tha, do të kisha vënë kandidaturën, do kisha marrë shumë. Është thyer, është thyer, ka ndryshuar. Ka ndryshuar. Është pjesa e Fakultetit Ekonomik, ku unë kam qenë pedagoge dhe kam shumë miq edhe shokë, është pjesa e qytetit studenti, që ka shumë Ata nuk votojnë aty, zonja Tabaku. Studentët? Në qoftë se studentët janë në sezon provimi. Jo, jo, te godina aty nuk votojnë, se ata mund ta kesh shpinë, mund ta kesh shpinë në Ndroq. Ato votojnë në zona të ndryshme dhe në të gjithë Tiranën, në fakt pedagogët dhe kolegët e Fakultetit të Ekonomisë më kanë thënë që do më mbështesin. Dhe shkon deri në Sauk. Mund të thuash ndonjë emër nga këta pedagogë që do të mbështesin? Patjetër. Ma thuaj. Sidita Dibra për shembull. Çfarë lënde jep kjo? Sidita jep menaxhim burimesh njerëzore tani. Është në strukturat e PD-së? Jo, nuk është. Nuk është. E, se këtë doja. Po tjetër. Po mund të them shumë, po, po më thash. Mi thuj. Të thash. Bukur kjo. Unë të thash. A kupton ti po deklaron votën e disa pedagogëve? Unë të thash njërën që e ka pas një kompleks që del dhe më mbështet pas një kompleks. Mirdaima Xhami, për shembull, është pedagog i marketingut. Një grup i madh kolegësh atje, zona shkon deri në Sauk dhe më pas kam dhe një pjesë që janë fshatrat e Tiranës, Farka, Petrela, Bërzhita. Fshatrat, po. Vajza nga kryeqyteti tani po merret me fshatrat. Çfarë lidhje me fshatrat? Unë kam lidhje të vjetër, sidomos me këto fshatra, lidhje familjare, farefisnore, po edhe si përfaqësuese e komunitetit Tiranës, ato më kanë kërkuar vetë, Landi, dhe unë nuk i thosha dot jo. Si të kanë kërkuar, hajde këtu? Më kanë kërkuar përfaqësuesit e zonës që ta mbuloja unë atë zonë, dhe kjo është një zonë e re që unë e marr për herë të parë. Dhe po pjesa e fshatrave të tjerë kush është, cilët fshatra? Fshatrat e tjerë mbas Saukut është Farka, Petrela, Bërzhita, Krraba, Baldushku. Është zona jote kjo? Po, edhe kjo. Dhe këtej deri ku shkojnë? Deri në pjesën perëndimore? Deri në Elbasan, ndërkohë që këtej këtej nga pjesa tjetër vazhdon një zonë tjetër, Ndroqi, Yrsheku është. I ke gjitha këto? Jo, jo, Ndroqi, Yrsheku këtej jo. Vetëm pjesën që shkon në po, territor shumë rrugës së Elbasanit, po territor i madh është. Do aty je vetëm ti? Aty jam unë dhe është dhe një koleg po tjetër i Partisë Demokratike, zoti Etem Aga. Ah, kam shumë respekt për. Është një zotëri që e njeh shumë mirë zonën. Jo, për më tepër ka një histori shumë interesante personale, besoj e dini ju. Ai ka është futur në dy korrik në ambasadën franceze dhe e ndan jetën mes Shqipërisë dhe Parisit. Dhe atje ka bërë një jetë, një ka një karrierë të suksesshme dhe ë nuk e di është hera e dytë që kandidon. I shkreti vetëm kandidon, humbet gjithmonë me sukses. Jo, ai ka përfaqëson një komunitet i cili i beson atij dhe ke modeli i tij dhe ka edhe votat e veta dhe komunitetin e vet, po është dhe arsyeja pse pranova është pikërisht se është dhe zoti Etem Aga se e njeh shumë mirë atë komunitet dhe atë zonë. Ë tani me këtë që keni bërë sivjet me këtë ligj për mënyrën se si votohet, se si kalkulohen votat, ju duhet të thoni të lutem më jep votën mua, po mos ia jep atij. Tani çfarë ndodh aty brenda, domethënë se kjo e dëmton frymën zonja Tabaku. Ë Landi që të të flasim, domethënë që të jemi të hapur me njëri tjetrin se ne jemi në fushatë, domethënë s'ka më kohë për politikë, për vota, për tani, për po për kode me radhë. Tani po të jesh e mbyllur në fushatë tani. Pikërisht këtë po them. Ë. Unë isha kundër këtij modeli dhe jam ngritur dhe kam folur në parlament dhe kam thënë që për mua modeli më i mirë është ai model që e voton drejtpërdrejt dhe që ka një lidhje të drejtpërdrejtë me elektoratin. Sepse ky sistem, po dhe ai që kishim ne më parë, nuk ka një lidhje të drejtpërdrejtë, sepse unë do të votohem në gjithë Tiranën. Dhe në fund të ditës, vota ime dhe mandati im do të varet nga gjithë qytetarët e Tiranës, i imi dhe i çdo i çdo kolegu tjetër. Ndërkohë që kur ti ke një sistem qoftë edhe maxhoritar, që Jorida përballë Landit fiton, Unë jam borxhli atij komuniteti njerëzish aty. Dhe ky sistem maxhoritar ka një përfaqësim më të drejtpërdrejtë. Dhe të them drejtën unë isha për një përfaqësim më të drejtpërdrejtë. U vendos për këtë sistem. Unë në këto ndryshime të kodit isha në mbështetje për faktin e thjeshtë se këtu ishte dhe vota e diasporës. Dhe unë isha pro votës së diasporës. Në këto kushte që jemi, është e kotë që të rri të merremi me të shkuarën. Puna është që në këto kushte që jemi, si do të maksimizojmë votën për Partinë Demokratike dhe votën për Jorida Tabakun, sepse unë kërkoj sigurisht edhe votën personale. Ju ishit nga më të votuarat në listën, në garën e primareve. Primare ka qenë një gjë shumë e bukur, se ju edukuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sigurisht do të ketë pëlqyer kjo pjesa e primareve. Por të fitoje e para dhe pastaj të ishe në listë të hapur, ë do të thënë kërciste, por në pikëvështrimin tim edhe nuk kërciste. Unë nuk kam bërë një kritikë publike, sepse unë nuk ofendoj, nuk shaj, po kritikë bëj. Sepse mendoja, disa herë, po disa herë, po, po, dhe ja u kam përballë dhe them, po, sepse po, unë jam po. karakterial. A di cili ishte mendimi im? Që ti merr vota dhe ti duhet të ishe listë të hapur. Kjo është ideja. Tani ndoshta kështu e kanë menduar si puna juaj. Është e vërtetë që pata pata një rezultat të mirë në primare dhe është edhe një moment vlerësimi ndaj edhe edhe borxhi ndaj strukturave të Partisë Demokratike. Jo, në një numër shumë i madh, ë. Shiko, mund të mendosh që mund të votojnë me mijëra, po vota ishte shumë e shpërndarë sepse kishte shumë kandidatë. Domethënë ishin në Tiranë mbi 50 kandidatë. Dhe mbi 50 kandidatë ka një shpërndarje vote. Nuk quhen të 50 Jorida Tabak. Jo. Tani, unë unë mendoj që pata një vlerësim dhe sigurisht që jam falënderuese atyre që më votuan. Po përtej kësaj gjëje, ne primaret i kaluam. Ishin një gjë që i bën mirë partisë, nuk është kulturë, kulturë politike, po që mendoj që kemi nevojë ta forcojmë dhe ta përmirësojmë këtë kulturën politike. Edhe në zbatim, po edhe në mënyrë. Kryetare e Partisë Demokratike, përmirësohet. Unë mendoj që i, i, i marrim sfidat hap pas hapi. Po, po, pastaj shkojmë atje te kryetari. Jo, jo për të shkuar atje, po për të parë që për të treguar që në këtë moment në cilin ndodhemi, sigurisht që primaret i bën mirë partisë si një ushtrim, por unë nuk e kam betejën me askënd në partinë time, sepse vetë e the që është pak e vështirë, edhe nuk është e lehtë. Jo, është. Unë e kam betejën me kundërshtarin. Dhe nuk është fjala për të vënë një emër në listë. Është fjala për të zgjedhur një përfaqësues për parlamentin. Dhe besoj, me të mirat dhe të këqijat e mia se askush nuk është i kulluar dhe askush nuk është i përkryer në në punën e tij të përditshme, qoftë edhe në marrëdhëniet njerëzore, është besoj ka qenë privilegj, po besoj që është shumë e rëndësishme që qytetarët të zgjedhin dikë që i përfaqëson ato në parlament, që flet për ato, që lufton për ato, që i përfaqëson më së miri në të gjitha betejat dhe të gjitha nevojat që ato kanë, dhe unë këtë punë besoj që e kam bërë dhe do vazhdoj të ta bëj. Je mërzitur me Sali Berishën që të vendosi në listë të hapur? Do të them atë fjalinë që kam thënë se nuk dua të them asgjë tjetër përveç asaj që kam jo, thënë. Jo, thuaj çfarë duash ti? Unë unë në momentin ku u diskutua në mbledhjen e kryesisë, Isha e e shkarkuar nga diskutimi sepse e kisha diskutuar përpara. Se më gjakun se e shkarkuar thash nga, jo, jo. nga cila detyrë aman. Nga diskutimi, sepse nuk është se e mora vesh aty. Kishim dy ditë që e diskutonim, po, po, kisha diskutuar me të, i kisha thënë mendimet e mia, më kishte thënë mendimet e tij, dhe kjo ishte një zgjidhje optimale. Jo, të tha zoti Berisha që ti do ishe listë hapur më përpara? Po, kam diskutuar. Çfarë i thatë? Unë atë i thashë atë që thashë publikisht, por nuk kam ndërmend që të të bëj pjesë të debatit televiziv atë që unë kam diskutuar në një në një zyrë të Partisë Demokratike. Dhe nga ajo vajza e dru, e druajtur mezi flisje, je bërë specialiste, je ke kaluar. Jo, specialiste jo, por kam mësuar në këto tre vite Landi që kaloi Partia Demokratike, që shumë gjëra të partisë duhet mbeten në parti. Ja kam kërku kolegëve me kohë këtë.